Pati rastin që tasho përsa afërmi një ta atë Rinej Gjilani të shfaqin e vërteta që i takon zhandrit komedi me regjisor Agon Miftarin. E njëta shfaqin do të jepet edhe sonte nga ora 19 e që në fakt për detajet e tjera e kam njërin dhe aktorët që tashmë nuk është një figur jo e njohër për të gjithë ne. Këtu pran vetës e kam kushtrim, hajde bashkan gjithë una në intervist. Si je? Mas ka thirë dikush në shtrat. Ajde, po bojna pa hajgare. Po bojna pa hajgare. Si je, si fillim, falim derit që je pjesë me ne, falim derit që gjete ko për neve. Unë e kisha dash me thonë juve, falim derit shumë që keni marë mundin edhe jarë deri në Gjilan për me bo këtë intervist edhe me na vetë neve për qëto dy natë që i kena kalu bashkë, në konë fantastike, o konë sala plot edhe ka pas të kesh me pa fund. Kështu që shumë falimderit që i keni ardhë mundin edhe me që na i keni dhonë mundësi na me që shme thonë, me shpërnda këtë eksperiencë që i kena pas të dy natë. Në fakt është një shfaqje e cila që dy ditë tashmë është transmitu në... E kanë mëjtë me pa audienca në fakt në teatrin e Gjilanit, po cilat janë sukseset që arriti kjo shfaqje deri tash? Jo vetëm gjatë këtyre dy ditve që e pat publikun ose teatrin të mbushur plot, po deri tash cilat ishin sukseset e kësaj shfaqje? Fat keqësisht, për shkak të pandemis, shfaqja ka mëjtë me udhon shumë pak edhe nuk ka udhëtu gati se hiq, sepse është realizu në majtë të vitit kaluum, kur mas ne veç filloj sezoni veror edhe mas ne kulmoj pandemia edhe gjithë shka që ka pas me ndohë dheri tasht është anullu. Kështu që tasht se tutje na kena bo një rikëthem, një rivendosje të kësaj shfaqe prap në repertor edhe në konë një dy natë që nuk e di që me thonë, po pak kush e kemi pritë sepse repertori u konë anullu me mujtë tonë edhe nuk e kemi ditë a ka hup rendi i publikut për me arën të atëra, jo mirë, po këto dy natë ju në konë fantastike dhe na përpreqën që ta shtetutje kjo shfaqe edhe ka me utu edhe ka me pas suksese në për festivale ku do që prezentohet. Si e priti publiku, si e pati publikun që reagoj në fakt kër e pakët shfaqe? Jashtë zakonisht mirë, dhe me thonë e shetë që njerës të ka nevoj shumë për komedi, sepse jeta ju ka të merru këto dy vjetë, sidomos me pandemi, edhe tanë këtu besa pak edhe në shtalë dhe televizion nuk më kanë edhe shumë qka me transmitu, për gjithë qka është bo politik, edhe njerës të ka nevoj veç me kesh, ka nevoj me dalë të lumëtur. Kjo është një shfaqje që ja ofron këtë mundësi. Edhe ma kanë thonë shumë njerës që teatri duhet me kanë kështu, pikrisht kështu, do me thonë vim shumë diçka dëfremi edhe dalim të lumëtur për aty. Ka pas të kesh me, do me thonë pa fund, ku shumë herë na u ka dasht me Avninë dhe me kolegët e tjerë, me ndërprej, me nalë tekstin, mëz me full, deri sa ta kryin atë të kesh më, po ata vazhdeshin me kesh, për të thëmë drejt nuk ka ndjenjë matë mirë për aktorin që është në skenë. Sot është natë e fundit që shfaqja do të jetë në teatrin e Gjilanit, fillon e ora 19, po sa për i pak mërzitë ndoshta që është dita e fundit që kjo shfaqje do të jetë? Në fakt kjo është dita e fundit e këti mujë, sepse shfaqja... Falim dhe shumë. Kjo ka me vazhdu me konë skenë. Unë po mënej që në bazë të përvojës që e kam me disa shfaqje tjera, unë mëndej që kjo shfaqje ka me konë gjatë në skenë, në është ta dhe 5 vjetë. Sepse njerës po vazhdojnë marrë me po edhe marketingun matë mirë jenë të e bo vetë ata, sepse po vinë edhe po shojnë diçka që po ju pëlqenë, edhe po kalojnë shumë mirë, edhe po ja u rekomandojnë njerës të tjerë. Këto peshadhe në rjetët sociale, po e kom dëgju dhe kështu, dhe me thonë telefonatat, par mëram kena pas dikun rrët 70-80% të salës, edhe dje, dhe me thonë, me njërën ka njësë interesimi maj madhë në për telefona, edhe në për rjetët sociale të më shkru kushtrim, a mund është me në rezervu bilet. Kështu që kjo ka vazhdu edhe sot, e po besoj që ka me vazhdu edhe në tardman. E neve në mbetet me bo me kriju një repertor të qëndrushëm, sidomos me që pandemia, falë zotit, po duket që pëshkon, edhe e më su përsërit më kur ishala, kështu që duhet të bojmë një repertor të qëndrushëm ku njerës të di në ora 7 e në ora 8, për shemë të hanën, të martën, të mërkurën, të premëtën, ku e di une, ka shfaqen të atër edhe ata vinë, shme thonë, sërbez këtu, se kanë me e po një shfaqje. Po për të gjitha ta që nuk e kam parë, që farë trajtonë më saksisht kjo shfaqje? Është interesant, kjo është një komedi romans, kisha me thonë, ku trajtonë dy qiftet, problemet e tyne, dy bashkëshërtet janë shokt mirë, mirë po të dy bashkëshortët, ose më mirë me thonë njoni pëjtyni, ka një lidhje të mshef një aferë me
bashkëshortën e shokut ti, me gruën e shokut ti, edhe situata kështu vjen të komplikuar, të thullu më shumë. Mirë po marë parasysh që në kohërat moderne, sidomos në perendim, këto gjëra tashmë janë përballon shumë më lehtë, flitet për to shumë më hapur, kështu që nuk është diçka shqetësuese shumë e madhe për trendet ku është shkru kjo, edhe gjonat mirën letësisht edhe me komedi. Si përfundim mesazhi i kësaj? Po, si përfundim mesazhi i kësaj është shtirë me udite e vërteta. Vetë autori e ka titullu e vërteta, se këtu lenë shumë gjona hapun, diskutohet për thuj se gjithë shka, mirë po kur nuk mundet me u vendosë që a ke kështu apo ke kështu, cila ke e vërteta e kësaj. Edhe në një kohë kur po jetojna, sidomos të këtyn e fake news që po preferohet me i quaj tasht, e mendoj që fake news çarkullojnë edhe pa rrjetet sociale. Edhe kështu që në këtë vend, në këtë vepër nuk mundet me udit kur cila është e vërteta e sakt, sepse flitet shumë po shihet shumë pak. E mendoj që porosia edhe e vetë autorit kishte me kanë pak kanë sigurt, mos falni edhe shumë se nuk dihet edhe bash mirë. Fikrisht. E po flasim pak për rolin tënd. Si fillim kur të prezantu rolit që ti kemi pas në këtë shfaqje, e mandej provat si kalun edhe deri te përfundimi i krejt kësaj. O, është interesant, me Agonin unë e komponu me Agon Mytharin, regjisorin e shfaqjes. Komponu si student një herë me ta, kërina kanë edhe unë edhe ai student në gjeneratës bashkë, edhe kina punu në Osa Mirë një kohë, po jo direkt. Mas nej, ka kalu tana e kohë edhe nuk kina punu bashkë një shfaqje, taman të lojtë të qëfare e kemi punu, por gjithmonë është fan me punu, me thame, dhe se është vetë Agoni është shumë fan edhe ekipa që jena këtu, edhe kina kalu e jashtë zakonisht mirë, sepse tematika u gona si soj që në një vepër ku ti nuk ki nevoj shumë për me kuptu, me zbërthy, për shumë si Shakespeare-in, që ka dosh me thonë me këtë vargu se me këto, kjo është shumë ma e letë edhe mas nejve që shtrihet puna, e kur shtrihet puna njësë edhe galatat që thojnë, vlëzëri tanë, ma thanë kufinit, kështu që kemi kalu shumë mirë. Përveç te e kemi edhe një aktore tjetër që po presim të na bashkan gjithë në shtrat, edhe ato pe presim. Jo, ajde këtu në mes. Mirë pritje, na çka më thon. Faleminderit. Tamun balancom. Ju dy na thon, unë kënej balancom tamun. Po fiks. Në fakt për pak unë fati jon që ke qellu gjaja voluminoz. Më dal pak më nalë. Po. Qëndro pak më mirë, qani mos të rëzona bileoni. Mirë, falim derit. Të flasim pak për rolin tënde në shfaqje, si ishte gjithçka, si ishin provat, edhe sa u ndjeve kënaqur si përfundim kur e pe një rol që ti e ke realizu për këtë shfaqje. Okej, fillimisht faleminderit që keni ardhë, që keni gjithë kohën. Rolin që luj këto është Laura, është gruja e rolit kryesor. Edhe është personazhi që tradhtohet, po që e kalon lehtë nëpër situata të tilla, dhe ndoshta vetë teksti është i shkruar në atë mënyrë që me edukatën të cilën e kanë ose me trendin ku kanë rritur ata ku janë, kalon lehtë situatat, kështu që edhe procedura gjatë provave, gjatë vazhdimisht ka qenë shumë fane se ke edhe kushtrime, është diçka që me punu në komedi është knaqësi, po me punu me Agonin në komedi është double, po në 4 orë, edhe kështu që jina knaqë. Ka qenë shumë eksperiencë e mirë. Si e pritën publiku, si është e pe tipi këndë vështrimit tëndë, rolin tëndë, sa mirë pritë të këtë tjerët? Po, si njërë, me që vetë roli është, nuk thuhet që edhe kjo ka tradhtu, po lën me kuptu që edhe kjo ka tradhtu. E zakonisht kur çdo hapje të batuta të caktuar që bëhet, domethënë çdo shletem publiku, domethënë mbetet i shokuar në një mënyrë, edhe kjo që e mbrojti deri në fund çet tezë i dul kontra, domethënë ku ka qenë mshaft. Edhe ka reagime të mira. Po çysh ka lut këtu dy ditë në Xhilan? So, knaqë. Në Angjilan jena vazhdimisht, edhe është shumë mirë. Edhe këto ditë. Edhe këto ditë mirë. Po, sigurisht. Publiku i Xhilanit është fenomenal. Nuk e thojnë a veç na, po e thojnë gjithë kolegë ta në përkrej teatrët e Kosovës, që na bjen me utaku, me bashkëpunu. Publiku në kena fantastik. Jo vetëm në festival, për shumë që e kena për flakë januari, që vazhdimisht është full sala,
po flas për vitet kur s'ka pandemi, në vite normale. Po reagimet i kanë të mira, kuptojnë që është mirë, është publik i lexueshëm, do shta, I kuptojnë shumë mirë, reagojnë në tama. Në cilët muaj do të kemi shfaqen për sëri në teatro për të parë dhe audiencat e tjera, në vendet e tjera ndoshta këtë shfaqje e vërteta? Pyetja është mirë mjavo produksionit teatrit, po mënoj, ata i bojnë këto politika të më thonë të shfaqjeve jashtë teatrit Gjilanit. Po edhe brenda. Edhe brenda, sigurisht, po brenda kena dhonë. Po dhe po ideja që po, na nuk e dina askur këna me pasas. Nuk e dina, na jemi shumë gatshëm edhe kisha me thonë kështu shumë të undë për me dhonë në çdo qytet Kosovës, sepse mram kemi pas për shembull kanë ardhur disa spektator, jo numër i vogël, për i Preshevës më me po. E ka pas që kanë ardhur prej Prishtinës, kompanjë që kanë ardhur prej Kamenicës, e pse mos me shkuna. Unë jam i bindur shumë që atje ka shumë më shumë që duhet me po, e kështu që na duhet me shku te ta. Teatri duhet me shku te tha kur ata nuk kanë mundësi me art. Sepse ma let shkojnë 4, 5 ose 10 njerëz sa i duhet një shfaqje me shku, se sa me art 300 ose 400. Kemi qenë për shembull Bujanoft me shfaqje verës, nuk e di sakt datën. Po salla ka qenë plot, janë kënaqë, kanë shijuar, kam shumë familjar atje, edhe vazhdimisht 2-3 ditë kanë më të thënë telefon, tu kesh me batudat, tu fol vazhdimisht për shfaqjen, ka qenë shumë eksperiencë e mirë edhe atje. Çka po ju thojmë krejt aty që nuk e kam pa, e që sot është dita e fundit e këtij muaji në teatr. Aty ne kishum thon, "O hajde bre, hajde." O hajde bre, hajde. E me kaç ne po e përfundojmë këtë lidhje direkte, i ftojmë që të gjithë të vinë të shohin shfaqjen e zhanrit komedi e vërteta në teatr. Teatrin e Gjilanit, unë ju falenderoj që na ndoqët e kalojmë linjën të kju. Faleminderit. Faleminderit juve. Gjendin, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe juve.